Hey. Okay, sport. Are you need money for Vieta? No. Ah, for me, ball. Rui cheese is a different durter. Hey, Rui cheese is a different durter. O klan, tu po ti pse ul dorën, ba. Qizje se përvetë. E, që si rrin një qizje në mes, më ba. A, orë, na, dalohet. Mikel. O, Mikel. Pis. Pis, e, si dojmë në në shkode, pis, ma. Pe, që jo kena alë sol dhe në këto i erë. Qeverin vedi. Qeverin vedi. Qizi e ka më rangë, që të ishtë më thonë, ashtë djali mirë shumë. E, ashtu? Se u kina Armandun, shokun e Ledjos, mamin e titit. E? O, edhe prej një rrugën tësh. I ka qama e qista për të neve. E? Pa kultur, nga bën artiku. U, nga bën artiku, mos, nga dolë më lejën pa kultur. Që më gjena Julianin. O i zik, lene e jollin ma is, lene se e jolli këtë punë koha. Lene i rrës. He? Që e, s'keni faj më bëha. He, e kryt kështet më bëha, ko pa shkoni të që vëri. Se me për mbrave, se me për para. Ja, jo bëha, se e shijet bëth më një. Lilo, hey, hey. Po Lilo, impiqi tjetër të jetë majhë mirë. Impiqi qizit gjithmonë, e kanë diskutu. Në shqyri më lirë. Prej, një gjerë vla, po ba, i sekund më vla, po ba me e sënë mrapsht, drujë se po përhasin e kujun. Pites, pites. Që e pëjtë është ti? Qizi, ti si s'bën pjesë e jona, Qizi, ma i fje bishtukun. Unë si jashtëm që jam. Po përpishem këshu. Vete me e mojt ke qizi, s'ke nevoj si të shumë në bitë. Me. O, qizi, se këta bele me. Registrojë më bëha, jetë nuk ka fa me në registrojë me. A, ju. Gjërë, pulle vërdi në. Bol ma, o mërzita me ju. Se të këta mërzita. O! Qizi, kur po bërë për dhevo partin të anë, se o këtë për të anë? Betë partia i në kanë ngellë pa ju bërë për dhevo! E, Jani, e Jani, e dikë dhe mejqin me me qitë, e jizim, se prej të zë është për dhevo. O! Kja, i pacinoj, jizim kush të qitë. Shalë, është këmë qëtë shtonë të nëshmi në shkode, se për zëtë, me qizim, kamer, anë, Jepo, djeni mirë, djeni mirë ku që latë kamerë ndorë. Këtë vjene e shtu më bërë, këtë vjene e i tabelë. Në gjë mu, vjene e i tabelë. Po, kujdes kalon treni, ha? S'keni fajnë më bërë. Drita kuqë anë nesë, prit më bërë, prit, se ka jam e të kuqë. Prit, kanë të, nuk e na të bërë multi më bërë. Na, dina se të me afut platës ti, po jo këtu. Po vështë me afut shtetit. Në pritje mund e zi e shilja, edhe na gjithë mund me e shilje futna. E? Po më va. S'keni i fejma. Ok. Ej, festim beqa të nga pëjt nejë. I gjaga nga mjë grafis. Apo e, oke anë, apo e pësim vëtë nga vëtë nëjë. Kim bojë foto. Jo ma se e djarin prej videos, nuk ka problem që i bajnë print screen. I bajnë print screen videos. A halt mal kërë. Qërë daku. Kusha ky? La Berni, të shtërë rrugë, apo Don Curtis. Ale, Don Curtis, zëja është ashtu. Ose Shani më ka qëtë dy gëllë. O, sot, o, sot. Kja kushina Daisy. Daisy! Se këtën kujtë më bërë, s'ka ka kushina, ka e kushina. A nuk ka Daisy, ja? Ka qenë një gjëta një qimë. Po, shoj bëkë, mirë kjo, be Daisy. Qërë kushtrimi, si djallë punë të orë që është. Qërë nori. Kështë më kukërë tjetë, më.
Po, për së dhe. Kjo është të vendat. I kë ka pare bol, i kë. Jo, e komandantë e punjë, jo. I kë njëke mrapa. Njëke, bravo. O, kjo e ka një pajatit, jo. O, kjo e ka një pajatit, jo. Please, help. Si, si. Kapi pjato. Ja, se goja ma, ja, ashtë ja, ekstazja, se goja. Qise ka vërë, se një gisht. Po, legani. Qire, 500 lek më vë. Qire, putje, njoj ko por. Ja, mund kolem dështruj, ja, për kyt, kuj ka. Putja kraun, putja kraun. Falemnes. Por e di pagun kyt, por e di pagun kyt. Vetëm kyt ka lek, ogo. Që vidi kyt ka lek. Ha, o, u bona me dy dështruj. Bom, në gjumë më shkën të njojë njojë të isë, më s'kam lekë. Po, e dojë, do të morë, dhe, s'ka problem. Van gëmari, van. Ma e përë, ka përëmi. Që, prezentoj të është nëmërë. Që viki, mërë i lekë, që, Armando e kërë lekë. Ha, urë. Ha, dik tani, bomo. Ti ku dashnore jam. Ti ku meta po dashnore. Po si shit sharri, ju dik mi prishe. Edhe po dashnore mle. O ai tash. U bë puna. Po ka aparati te po ta vjelli. Kundër. Ti kundër prap. Po e sa. Vjen permanent pa aparati. I tham ei, tham Planet Labit, i tham vet me të bërë report. Se për ti janë bërë. Planet Labit pun gjë burrë kino shok. Ai vetëm ai se prap të isin. Planet Labit. Mërët du. Mune e kena, mune e kena. Ha? Jemi kalu e ti o në. Sa e mën, aja është për së mëjë. Pra një, ta mën. E e di o të kërë të spërë. E e e për prapaj. E se për shtë e si. Tu e ti, po të eshte, tu e ti mjën po. Aj që, lekësën. Këtu bërën s'pion liqet e shtetit. Këtu bërën, këtu, fëll. Ndroni mua për qaj miko. Në ardhë s'pion. Kur. Edhe me shani ka këtë. Liga, e se duhet me tani një shumë ka. Ata, sa mënoni për qizim. Fali. Hajde, folni për qizim. Për mu, për mu a vajzë e mirë. I qëndroj dirë në fund edhe jam shtes. Për mu, për qizim. Ha, folti. Ka për shkoj mëne. Folti për qizim. Për se ka kërëzim mëne. Hajde, për. Për shkojnë për mi tikë të nga Tereza. Tu është për e a partijës qizim. Unë recikloj. O qizë, hajde dilë këtu, hajde. Hajde dilë këtu. Përshëndet gjithë shokët dhe shoqët në Republikë. Po. I dua shumë, i kam gjanë, puq. Lufi. Përshëndet ato që me duan dhe me duan. Përshëndet. O, që që në orë të buë. Ja, grupi parlamentar më të shkëtë. Të nuk është këtë e më kohën, edhe më rrënë vezu t'ilë, edhe qënë halë të popës. Po, edhe bojnë artikuj. Ma zhitë si taj të kam kalu të duplikër të. Duplikër? Duplikër. Ja, ku e bani njani, ja bani Gjilani, kse pa i... Ja hazard, i komend kështë a fesën më festi. O ti tam që topin e basketit. Tam duket se pëmbaru sekonda.